Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! I njihni këto fara janë kura e dur për së mundit e zemrës dhe diabetit, ja metoda e përgatitjes. Nëse ju pëlqen qarat bimor, atë herë zidni farat e linit. Farat e linit dhe qa i ti ka qënë pjesë mjekësis tradicionale për qindra vite më radhë. Studimet e kove moderne të regojë se për bërësit e farave të linit, arrin të mbështesin shëndetin e zemrës. Ato parandalun që lizat e dëmshme dhe përmjërson mjërqënin e përgjësi. Shëndeti i zemrës Farat e linit dhe qaj i tyre përmban atësidin dyrore poljut të pangopura omega 3, dhe omega 6, bashk me disa përbërës biologjik të cilët i bëjnë mirë organismit. Shumë studime mbi këtë qështje, sugjerojnë se ushqyërja me fara lini i bëjnë mirë zemrës, ullë kolesterolin dhe ullë rezikun e shfaqes së së mundjeve së arteriosklerozës apo së të tjera kardiovaskulare, kundër që lizave të dëmshme tumorale. Acidet indyrore dhe përbërstit biologjik të farat e linit janë antioksidant që mbrojnë qelizat dhe indet nga radikalet e lira, të cilat formohen gjatë tretjes, ekspozimin dhe toksinave apo dritës së djelit. Me kalimin e kos, radikalet e lira dëmtojnë qelizat lizat e adënës dhe qeli në rrugën e formimit të qelizave të dëmshme dhe së mundive të tjera. Pas disa eksperimenteve, ekspertët Amerikan arritën të konkluzioni se farat e linit nga dalsojnë rritin e qelisave të dëmshme në prostat, si dhe ato të gjirit dhe lukurës. Shumë studime klinike sugërojnë se përbërsit e farave të linit mundën të nga dalsojnë rritin e këtyre qelisave të dëmshme të kënyërsit. Ullë shëqeri në gjak Përbërsit e qaj i farave të linit arrin të nga dalsojnë ose ulin, sheqeri në gjak pas ngrënjes, duke paksuar e rezikun e shfaqes të diabetit të lojtë 2. Një studim, vitet e fundit, zbuloj se individët që konsumonin ekstrakt të farave të linit kishin nivele të ullurat të sheqerit në gjak dhe nivele të përmirësuarat të kolesterolit. Simptomatë të menopauzës, disa prej përbërzve të farave të linit, funksionoj në mënyrë të njët me estrogenin, ndaj qaj i farave të linit përmirëson problemet të menopauzës. Një studim zbuloj se femrat në menopauzë që konsumoni suplemente të farave të linit për dy muaj përjetoni një përmirësim të simptomave në krasim me femrat që ishin në nështruar terapive për zëvëndëstimin e hormoneve. Një stasi ditore prej 50 gram të farave të shtypura të linit konsiderohen si një alternative sigur për shumë njërës. Me gjitha të, qaj i farave të linit nuk rekomandohet për femrat shtatë ose lëhon dhe për ato që janë alergjike dhe bimës të linit. Përgatitja e qaj të farave të linit Shtypni një lukë qaj me fara lini, zini një gotë me uj dhe hithi një fara të shtypura. Lërë një të zi për 10 dhe i në 15 minuta. Koloni lëngun, shtoni kanel ose mjalt për shie shtes. Konsumoni fara liri në mëngjes dhe do të bini në pesh dhe do të keni shumë përfitime të tjera shëndetësore. Me origin me zdetare, fare të lirit janë përdorur nga shumë kultura për mira vjetë. Fare të lirit janë konsideruar si një super ushqim për shkak të fibrave, antioksidantëve dhe elementeve të tjera që përmbajnë. Në një tas me kos, hidni një luk gjele fara liri dhe lërini për gjithë natën. Mund të ishtoni edhe frutat të freskëta po të thata dhe konsumoni të nesër me në mëngjes. Ja përfitimet që do të mërni nga këtë mëngjes me fara lini. është antibakterial. Farat e lirit kanë veti antibakteriale, antifungale dhe antivirale. Nëse i konsumoni ato qdo dit, ato do të parendalojnë tëftorën, gripin dhe virozat e tira. Të pasura me antioxidantë. Para e lirit, nëse i konsumoni që të tit, do t'ju balancojnë hormonet, do të eliminojnë bakterit të këqia në zorë dhe do të luftojnë radikale të lira në trup. Do të bini në peshë. Fara e lirit janë magjike për të gjithë personat që duan të bjen në peshë. Ato përmbajnë indyrnat të shëndechme, ju bëjnë të ndjeni të plot dhe kontrollojnë në reksin. Personat që vojnë nga diabeti apo beziteti, rekomandohet të fustin fara liri në dietën e tyre. Ullin presionin e lartë të gjakut. Afro-70 milion Amerikanë vojnë nga tensioni lartë të gjakut, dhe si pas të odimeve, thues të farat e lirit janë një produkt natural që ullin presionin e lartë të gjakut dhe mbajnë atë të, të balancuar. Deri më tani nuk i kemi vlerësuar sa duhet farat e lirit, duke menduar se janë të vogla dhe nuk kanë shumë për të na ofruar. Kur të mësoni se sa shumë vlera ushqyese dhe minerale, për mbajnë ju do t'i përfshinja ato në gjdo recetë, duke qënë se nuk e prishin shien e ushqimit. përzini një luk fara lini në smuthin tuaj apo në një gotë kos, dhe u keni siguruar flokëve dhe lëkurës, lëndë të ushqyese për të cilat ka nevoj. Me një koktej në dyrë ashtë të mira, vitaminash dhe të kompleksit bë dhe minerale, këto fara i mbajnë flokë dhe lëkurën tuaj të shëndechme. Farat e linit kanë veti anti-inflamator që minimizon atësarimin e lëkurës, inflamacionin e indëve dhe skuqen, ndimon trupin që të përthith të gjitha mineralet dhe vitaminat nga ushqimet. Indyrnat e kombinuarës së bashko me fibrat, kanë tendenësën të ngopin më shpejt. Faret e linit janë një burim i shkëllqyër i lëndëve të përmëndura. Faret e linit gjithashtu mbajnë në kontrol nivellet e kolesterolit, përshkak të fibrave të treqme, të cila ndihmon në grumbullimin e yndyrës dhe kolesterolit, duke shkaktuar që trupi juaj të prodhojë nivele më të ulta të kolesterolit në gjak. Dikojn pozitivisht në hormonet femërore, farat e linjit përmban një dozë estrogeni. Këto kanë një efekt balancues në hormonet femërore dhe është parë si një alternativë për terapinë zëvendësuese të hormoneve. Ato gjithashtu mund të jenë shumë të dobishme për balancimin e cikleve menstruale. Dimon trupin në pastrimin e toksinave. Liri përmban sasit të shumëta të, të fibrave, të cilat do të kontriboj në pastrimin e zorës të trash. duke dimuar trupin të uaj të liroj toksinat të dëmshme. filoni me një dhe në dy lukë qaj në ditë për të shmangur fryrjen. Faret e linit i bëjnë shumë mirë zemrës. Në veçanti ato parandalojnë së mundit e zemrës. Ullin tensionin e gjakut, ullin nivelin e kolesterolit të keq dhe rristi nivellet omega 3 në organizëm. Tretja dhe diabeti Përveç arritjeve në shëndetin e zemrës, Farët e linit përmirësojnë tretjen dhe parendalojnë diabetin dhe qelizat e dëmshme. Ato parandalojnë diaren dhe konstipacionin, si dhe përmjërsojnë tretjen për shkak të nivellit të lartë të fibrave. Farat e linit ka një përmbajtit të lartë të indyrnave të shëndechme dhe janë një nga burimet më të pasurat omega 3, së mundet e zemrës dhe mbronë organismin nga njësër së mundjesh. Farat e linit i apin organismit, një sasi do me thëmë se vitaminash dhe mineralesh. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi ndiri që e pat video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!